Rrugëtimin e 18 me radhë Re Muzika do të nisë në mbrëmjen e 24 majt në amfiteatrin e bibliotekës universitare duke filluar nga ora 20. Kështu tha ndër tjera në konferencen për medjet nga organizatorët e këtij festivali. Drejtoresha Donika Rudi tha se përpos agjendës mbushur koncertale, gjatë Re Muzikas nuk do të mungojnë masterklaset, ligjeratat si dhe tribuna muzikologjike. Këtë vit përpos koncerteve të mdoja, formacioneve të mdoja, do të kemi edhe recital. Këtë vit do të vije Redi Lupa, pianist nga Shtetet e Bashkuarat Amerikës. Përpos kësaj, nata akuzmatike belge nuk do të mungoj as këtë vit. Do të kemi profesorin, kompozitorin, sound designerin që vije nga Belgjika, Clément Parmentier. Me performancën e trios nga Zagrebi, Gitar Trio, Elogio, formacion kitarash në përbërit e Tomislav Vukšić, Pedro Ribeiro, Rodriguez dhe Petri Čeku, do të hapet edicioni 18 i festivalit ndërkombëtar të muzikës Re Muzika. Čeku u shpreh kënaqur që vazhdon të jetë pjesë e këti festivali në çdo edicion. Është shumë gëzim i madh për mua që me trion po paraqit në nesër. Trio Elokio është i vetmi ansambl në cilin jam une si antar i regull, këto dhe kjo është i vetmi band që une kam. Ne jemi si vjet po bëhen 10 vjet të aktivitetit tonë koncertal. Edhe antari tjetër i trios tha se është knatësi që për herë të tretë ndodhet në Republikën e Kosovës. I'm very glad to be again in Kosovo. Jam i nderuar që vi përsëri në Kosovë, është hera e tretë. Ne do të luajmë trio dhe ky vit është special për ne, sepse shënojmë 10 vjetorin e ekzistimit si ansambël. Viktor Berisha, producent ekzekutiv i festivalit, tha se në program vështirash janë munduar të mbajnë balancin gjinor sa më shumë që është e mundur. Edhe është bo e veçantë me guxu edhe sot me dashuru, kështu që na jemi të dashur me kthy qatë mesazh edhe njerë, me e tregu që përveç që është sot pa tjetër diçka që duhet me bo është edhe me guxu. Edicioni i festivalit Re Muzika do të përfundoj me 2 qershor 2019.